Sa më shumë li lërgosh qendrës së Tiranës, aq më i theksuar është mentaliteti patriarkal. Paragjykimet kanë qenë pengesa e parë që hasi Tefta Thaçi. Por fal këmbgulis dhe guximit, nëna e tre fëmijëve ngriti nga zero punën e saj në zonën e Bathores. Ruazat, ato janë në gjakun ti. Një rëfim i sinqertë dhe frymëzues, se si t'ia dalin përpos sfidave të jetës. Një nga ne prezanton, triumfi një ëndre të ngjizur që në fëmijëri, sonte, ora 20.